Të rinë që janë bërë pjesë rëndësishme e trupës artistike të teatrit kombëtar të operës dhe baletit, duket se premtojnë shumë për skenën shqiptare dhe jo vetëm. Një prej tyre është edhe baritoni 25-vjeçar Artur Vera. Zëri i tij ka spikatur mes 100 të rinjve nga e gjithë Europa, duke u shpallur së bashku me sopranën Suada Gjergji si zërat më të mirë lirik në spoletët të Italisë. Por ky çmim për artistin, më shumë se sa një vlerë simbolike, shihet si një derë hapur në teatrot botëror. Kariera e një këngëtari lirik kalon nga konkurset, edhe konkurset janë shumë të vështira, të bukura, të nevojshme, edhe themelore për të kuptuar nivelin tënd. Shërben edhe sigur komunikimi, sepse ka gjithnjë njerëz të rëndësishme në konkurse që shohin, dëgjojnë edhe pikasin njerëz të caktuar, të cilët dallohen. Por sa e vështirë është të jesh këngëtar lirik, kur ky zhanër muzikor nuk është gjithmonë zgjedhja e parë për publikun? Është e vështirë sepse kërkon një punë të jashtëzakonshme, të përditshme. Edhe kur nuk punon dhe nuk këndon, fillon dhe punon brenda vetes për të zgjidhur ato gjëra të cilat nuk mund t'i zgjidhësh dot me orë të gjata, siç janë ato problemet vokale që kërkojnë punë, por nuk mund të kenë një punë të vazhdueshme, të zgjatur më tepër se një orë, se një orë e pak për shembull. Fillon edhe i punon gjërat me mendje, kështu që është një gjë që të merr energji. Ndërsa mundësinë për t'u larguar nga skena e vendit të tij, baritoni Artur Vera e përjashton. Të largohesh nga shtëpia, që do të thotë të largohesh nga vendi yt, është e dhimbshme, por që të kesh mundësi për të punuar jashtë, por një këmbë dhe një bas të fortë ta kesh në vendin tënd, kjo është e bukur, sepse ti kthehesh gjithmonë në shtëpinë tënde. Dhe për mua skena e vendit tim është shumë e rëndësishme edhe e bukur. Këta artistë të rinj shpesh bëhen ambasadorë të Shqipërisë në skenat ndërkombëtare, duke sjellë çmime dhe përvoja të reja.